pse të mos e quajmë koha e ftohtë ose epoka e të dridhurave. Me një fjalë, na e dimë ne që është epoka e akullnajave. Për shkak të gjithë këtij akulli. Bën vetëm pak freskë. Ai, Dema, nisemi. Tani trafiku u zhbllokua. O babe! Ska por, do të luani pastaj në zhdukje. E po mire ja ikin nga rruga. Më fal, ku është Eti? Oh, tha se ishte pra një hapi të madh evolutiv. Vërtet? Do të zhëtëro! Goja hap. Dëgjo, bëj një favor botës. Shporu nga rruga ti me gjithë mërzinë tënde. Po të kishe një fesë kaq të vogël, do të mundohesha të mos bie në sy, e di? Më fal, por mundohu të më kuptosh. Kemi që në mëngjes që ecim me hapa të vegjël. Hajde, vazhdo rrugën, ndiq turmën. Po ike do të mbushojnë veshët. Ikim, punë për të nëse do të vdesin ngrirë. Jam zgjuar. Forzacioni di umatha. Jack. Marshall. Betty. Gjagja mysk. Po ku ka miku? E pra djema se do bemi vonë për ste këtimin. Jan nisoj pa mua. Kështu ma bëjt së vit. Se askus nuk më do. Askus i bët vonë për si të gjithtojnë. Mirë, do shkoj krejt vetëm. A! E spifur! Ej, bakmav, bëndu e se për tjetër! E spifur! E mahniqme, bim të freskëta. Frank, po ku i ke gjetur? Ha, pra, provoje! Një qumështore? Mendoja se ngrica do i kishte zhdukur. Të gjitha përveç njerës. Po me bëdhe vozë. Sa do të doja, sa spifur! Thot e kam njësur tërth. Nuk e dija me kupton, ormik. Sfar tërthi. Juri në seron të keni të rinësën të vogël. E dini? Êth një fakt, e? Nuk ju fjej. Por me sigurin nuk me keni kuptuar. Oh, sa e bukur! Një, që më store. Duhet të jetë e fundit e sinës. Karl? Që të so, Frank? Kyna prishi salatën. Më din kesh, është fa e him. Por thikoni, dhe të përpishim... Jo, serëzis, dhe të përpishim të ndresh. Po kjo, që farës? Thikon një boqe pishe. Oh, sa më pëlqen.